Aksidenti një viti më parë në rencë të gurit të zi ku mbetën të plagosur 7 persona vijon të ketë pasoja dhe sot. Mes të plagosurve ishin edhe babe bir Viktor Ndreka, 35 vjeç dhe Lorena Ndreka, 17 vjeç. 35 vjeçari ka marrë dëmtime të rënda, ndërsa lëviz me shumë vështirësi dhe është i paaft për punë, ndërsa i është nënshtruar 5 operacioneve të kushtueshme deri më tani. Vajza e tij 17 vjeçe ka mbetur e paralizuar dhe po kurohet jashtë Shqipërisë. Ditën e sotme u zhvillua një seans për dërgimin e çështjes në gjyq, në gjykatën e shkallës së parë në Shkodër, dhe tashmë pritet të nisin gjyqet e themelit për autorin që shkaktoi aksidentin. Fredi Ndreka kërkon një vendim të drejtë dhe të shpejtë nga gjykata, sepse deri më tani ka patur shumë vonesa në mënyrë që të mos u shkohet në hakmarrje. Ne na kanë një aksident i rënd, vajtem para mbas një vit. Edhe po na vanojnë shumë me gjyqje me xhana. I kam kërku prokurorës disa herë takim. Edhe ne na duhet një vendim gjyqësor se s'ban se na pengon për siguracionet e gjanët. Se vllajim ka bërë 5 operacione, mesa, kam jetë kështu e paralizume. Edhe kërkojmë sa më shpejt që me avancu gjanët. Se na duhet minimum mi kuru. Sa më shpejt kërkoj drejtësi. Edhe mesa e me Lorena kërkon drejtësi, vetëm drejtësi. Nuk jena për hakmarë, po kërkojmë drejtësi maksimum. Edhe atje te spitalet, mjeku ligjor ka punu shumë keq, shumë rrapsht. Nuk i ka bërë gjanat që janë deshme kënë. Edhe kënë pëshef edhe një taksidentum tjetër që ka kënë me atë personin, e kënë pëshef. Edhe po mundohen me liru. Ai person ka bërë një aksident tjetër për 7 vjeç. E ka vrarë me vdekje, ka kënë trotuar me të fijumin, një mesejona tjetër prap, e ka mytë. 20 vjeç, kanë pas 3 muaj më martu. Vështirësit për të përballuar kurimin e të vëllait dhe mbesës së tij të paralizuar janë shumë të mëdha për familjen Ndreka, ndërsa përmes fotografive tregon gjendjen e personave që u aksidentuan para një viti. Kanë pas shumë vështirë, se s'na kanë ndihmuar përveç njerëzve të thjeshtë, këtu në kushërve mi, shivinit që na kanë ndihmuar afër gjithmonë. Edhe njerëzve të thjeshtë, as bashkia, as deputet, as kush nuk na kanë ndihmuar asnjë gjë. Aksidentet në Shkodër janë kthyer në një shqetësim për shkak të numrit të shtuar dhe pasigurisë në shumë akse rrugore, ndërsa familjarët ende në rrugëve të gjykatës për drejtësi.